servisë. Prandaj nuk mund të bësh këso, strategjia po cila themi, në është e publikuar identitet, gjithandej dhe gjendet absolutisht lehtësisht është dhe nga gjithë autoritetet dhe kushtimit Bashkimit të ahyr, Evropian. faqja Përveç të 21 tjerave. mund të lezoj dhe shikojmë me qëfar, tash, të analizojmë ndryshe, nëse një Gjerman e shek këtë strategji dhe ai nuk beson që mund të shek nga një shtet që pretendon të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe shikojnë se si paraqet një shtet tjetër që nuk e kontrollon. Prandaj është ka shumë anomali në kretë këtë farë vorbulën e mentalitetit balkanit. Prandaj, E keni më të kisha qartë pasi tashmë, Europa... zoti Arifi, në një analizë po. Të tuajën, tashmë që ka dhe një qëndrim zyrtar për mes zotit Lajçak, qëndrim zyrtar të Bashkimit Evropian, tashmë që kemi të qartë se çfarë ndodhë me CEFTA në kuadrin asaj çfarë ju thate, e keni të qartë pse i duaj Serbis apo edhe Shqipris? Serbis dhe akord, po Shqipris më së shumë ti, një marveshje. Serbis shumë është të qartë pse i duaj, po Shqipris ka shumë nën kuptime pse i duaj. Unë përmendoj që e para, ajo që ka uvrejtja dhe me disa mandej veprimet të tjera që ndodhen në Shqipëri, besoj që para ka qenë më shumë materiale përshka kise të normalizohen raportet Shqipëri-Sërbi që mund të vija dhe një floks i madh i turistave sërb, sepse bilanci tregtar nuk është shumë pozitiv mes Republikës Shqipërisë dhe Sërbisë, nuk është problemi sa është Serbia e fuqishme nga aspekti ekonomik, sepse edhe Gjermania shumë është e fuqishme në Evropë, por ajo nuk i sundon vendet tjera të Bashkimit Evropian, por i respekton mbi parimin e barazisë. Kështu që në Ballkan kjo nuk po ndodh për fatkeq dhe supozohet që zoti Rama ndoshta e ka bërë edhe për interesa, pra që në një farë mënyrë të sanoj disa dëmet të ekonomisë shqiptare që s'ka mundur të arritë në plan programin e tij, sepse Shqipëria e ka këtë faqe që është turizmin e ka pashtu si një industri, po themi, kushtimisht që mund të fitoj shumë të hyra, dhe mirë po në kënd, po themi, në këmbim të kësaj, një farë mënyre, Serbisë ka dhonë një farë loj, po themi, një pasqyre, një vendi që prodhon stabilitet. Dësa pikërisht ajo strategji që ju e shpaloset aty paraqitet Kosova si zona që prodhon pasiguri në gjithë hapësirën e Ballkanit perëndimor. Po, theksohet pikërisht në pjesën që është e shenjuar. Zoti Arifi, megjithatë zoti Rama përgjatë javëve të fundit e kemi mësuar këtë edhe përmes burimeve tona, madje edhe brenda atyre që quhen kabineti qeveritar aktual, nuk e ka fshehur ambicien e tij për të qenë një, për të pasur një rol ose për të bërë një lojë në 4 vitet e ardhshme si të ishte një lider rajonal. Nëse do të jetë kështu, nëse vërtet kjo strategji do të jetë e tillë për gjatë 4 viteve, është e rrezikshme kjo në këndvështrimin tuaj për Kosovën, për pozicionin e saj kur kemi parasysh zhvillimet e fundit? Dhe jo, qëndrimet që ka mbajtur zoti Rama? Pavarësisht qëndrimit që ka matur në këtë rast, që unë mendoj që ka qenë një naivitet, por unë e shikoj nga këndvështrimi i Republikës së Shqipërisë, pra shtetit shqiptar, unë besoj që sa më shumë që fuqizohet shtetit shqiptar, aq më lehtë do të jenë, po themi, do të jetë fuqizimi i kombit shqiptar, pra e shon në këtë. Po në këtë rast nuk po flasim për një fuqizim të shtetit shqiptar, po flasim për nisma të tilla si kjo e Ballkanit hapur për shembull. Nisma të tilla, absolutisht do të jemi dëshmitar edhe pas 2 viteve kur kinse do të hynë në fuqi, edhe do të flasim që do të dështojnë apo nuk do të respektohen në formën se si duhet të respektohen, dhe nuk besoj që zoti Rama mund të arrijë, po themi, kushtimisht të bëhet një lider rajon.